Kuen shok mirë se ardhët në Gamecast TV, unë e me ci jena të lujt Rocket League, jena shtu 4 me 4, sa janë isi loja e jepem një gol, po mos të ambarazojnë u barazu me një herë, taman. Sonë të është edhe finalja Reali, Real Madridi me Atletico Madridin. Menzi së përpres me këshyrë, këshyrën e edhe ju, edhe ne do në më mundu sët me fitu. Po nuk kom lujt kur me që si topa, nuk kom lidhje me që të topa. Po këcejnë, bouncing ball, qërë sa pa shtynë. Largoni. Ja mora që të boostin. E di se po të gjeni nati, po shtyj sa dush. Opa, kuku. Shpet pe marim boostin edhe njëhere. Zdona milion, veç ta këshirim ka topi. E, tash me boost. Aaaa, nuk e kapi. Tash pe jepi një euro gol. Mo, mo në u ka afru. Fruje tash babes. Kuku, qësh po këcen po në angulit. Veç këqirma një kjerën e kumbosi të ushtarëve. Baza, baza. Hajde. Nuk po muj mi aqilu që ti topit. Qa puna këti topit apo më tregon dikush. Po shkojmë për marim edhe një boost. Kështu. Ka është, oho. Opa, kuku. Së dufta me njere me epton atë boost. Qa është uja lidha. Mirë. Veqërni që shpëkëcen. Që kjo mu s'pon pëlqen të shkjeloj se. Hini, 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 ja. S'pon pëlqen se s'mundet me tra topi mi ahi, po nese t'bjen të knaq. O, më shtyti kjo. Mos shtyni mërë djema, lemni pak. E jepen, e jepen, e jepen, mos e lemni me jep, mos e lemni me jep, qajo. Kryetash, bra, e largova. Mere pusi, qashtu, e shtyva. Aha, ma mërë mos këtë le ma mu mërë. Qa ka botë, këtu që që sa nga në përbust, ma mërë. Ska dërë, një një e në edhe një minutë. Bravo, bravo, dy një. Bravo. Qa i kara vële, qëfar gollë, po që për pak u konë të janë nëzirë topin. E tash porim qëtu, unë e porim qëtu. Po këshim ka ka fluturon qaj to. Hinja bre një herë. Më vële. Që kurina i gollë e, që qëfar pisi ka rinë gollë. Shkojmë na pëmarim që të boost. Mos shty. O, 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 e preva po. Nuk hini. Shpejt pëmarim që të boost. Ah, ja hina. Ah, qëra që ku përinë gollë. Sa shyta i bona. Të në me epë një gol, qërë duhet me epë për një minut. Drejtohë mërë e ta uqa kepen. Qashtu e largova. Qashtu fryët ash. Mërë ljopë e gjallë mërë. Mërë ljopë. Qysh më largon topin. Ti a jetu po që o ka ndodhë. Ta fry që shtu që e me shpund. Oh, kuku.
Ska dert fitum që t'loj. Mo mos naloj me barazu. Mo, miro. Mo mos i lendi amanet edhe 20 sekunda. Miro, largoni. Qashtu t'a largoj. Mir. Frye. E preka. Ah. Ja hina këti temit. Pim basit i nja. Fitum. Presim edhe dy lytarë që ja kum qitë që Miki Bausin me drita. Edhe dy lytarë pi presim edhe pianisim edhe që sa i lojës. Edhe kënë. Kom shpresa që munde me fitu bile me jep një gol. Euro gol. Me që top. Po ma donë definitivisht të kini pa edhe parën loj. Po që pianisim. Me një herë topi vjen të këta. Opa, mosu dërzo. E fështyva topin miro puna, po pse për utulona. Ik një lëshoni mik ma usin. Shoni të marë bus qëtu. Hini gola. Miro puna, se u ktheva mbrojtje. Oh! Gjithmonë e preki i parë. Që gola, me që euro gol. Sa që hini. Opa! Yes! Euro gol. Ku e në zona, qërë e qëfar këthese. Op! Po! Mirë është. E jepim një gol. Qështu qësë sonë të Ronaldo ku me jep golën. Të golën, bëjë një mendë. Se kapi. Mo, mbroj. Kuku. Mirosht, s'ka dert. No problem. Okej. Ja bona, what the save. Ade që tu tash më vole. Te baba, kuku. Fryë tash dikush. Mos e lenin gol. O. Put. Ktheuni vlla mbrojtje, mos më fleni amanet. Ktheuni mbrojtje. Atë tash opet. O, kape një shyt të fort, shpoja rjetin. Mo tash. Largo, qashtu. Bravo, me boost. Bravo. Oh. Pimbasit tinja, mëre. Pimbasit. Dy, qfar loje. Po ka bot. Tinja, bravo. Kthe, qashtu. Kthe topin, s'ka boost, bravo. Më shtyti dikosh. Jo, te gola, direkt në gol, jo, bravo. Largo, qaj është. Ja ktheva. Miro puna, mere boostin. Shyt gol, shytova. Po pse mëre e hekja jemi. Ah, me shpon tash ja fus. Kuku e hekja jemi, qfar gole i shkon, euro gole i shkon e. Bravo, hini, hajde mo shqyr që hini një asist 50%. Shkojmë të tjetëri. Ma heki se edhe pak pare. Vish t'i presim që tu që e mirë është. Mi prit, na. Që mi ka po shkon topi. Fryë tash.
pritash për para. Opa, opa, ka vjen të gola. Jo, e largoj kjo, e largoj, bro. Kinja, bro. Jo, mra, tje, mre. Topi, o topi. Aaaa, spekop. Ko busti që si shrin. Opa. Të qare, në qash. Veç prejte sa qkapet topi prej murave edhe vjen qëtu. Ate, pe fry direkt. Kështu. Ate, fry, qaj është. Nxene. Kuku. A, busti! Ajde! Mbas mëre! Bicycle hit, diqka provova. Kuku qfar! Ty shëkon prej tash. Ka ka shkon kitop tash. O ka hin gol. O miro. Veç vazhdo top. Veç vazhdo. Qashtu, blokaj rrugen. Veç vazhdo. Mon gol direkt gol o ka hin. Bro. Drejt. Ah, qëfar shyti, vole, po. Nuk e pata fatin. Me jep. Po skoder tjena të fitu. Mo! Mir. Ja hina. Miro. 30 sekonda. Shko të gola mbrojtje. Mbrojtje 24 sekonda. Qërë ka o topi. Vole! Qaj është? Mirë. Vole! Që kjo është? Përfundimtarja, qëfar gole? Qërëni? Që kjo është përfundimtarja, qërë? Bam! Ngulitja. Edhe që kjo është ajo shok që e lypem në tonë kohën në këtë video. Oba! Tash jep një gola, s'kini shonë sa mi jep dy gola për 6 sekonda. A tonina të gola edhe fitum definitivisht i kena qatë që s'tash peqesim këtë tetshin. Edhe si që sheshini ma shumë t'i pik, kom 2 gola, 1 asist. Shok, nikoni mirë, mos haroni me bo share, mos haroni me bo like, mos haroni me komentu, normal mos haroni me bo subscribe. Edhe kur po thëm share, boni share so ma shumë. Kush po bon share so ma shumë, nese mbrim so ma shpejt në 7000 subscribe-a, 5 veta kom i gëzu. Qysh kom i gëzu, kom e bo një video, qa kom e jep, si dhurat, nuk ka me thonë giveaway, po si dhurat 5 vetë kom i gëzu, edhe e zgjidhi komentet, tëna e boj unë një video që ka osh, tëna veç e boj tëna një video tjetër të i zgjidh komentet, kon me gëzu, edhe bo një share sa ma shumë, këqyri kush ka bo share ma shumë, aty në Facebook, e qes linkin e YouTube-es, veç e bo një share, edhe mdela ty kush ka bo share, kush bon ma shumë t'i shere që ta kanë mundësi ma shumë mu gëzu edhe shim vidashme.